pamje më të bukur se kjo që më shrini tani. Nuk e kam fjalë për vete, se mos keq kuptohemi, se për këtë kam rezerva plot vet. Për këtë e kam fjalën. E bëri kryeveprën e saj të parë zonja Vjollca gjatë pjesës së parë dhe dal nga dal po bëhet gati për të sjell të dytën. Në furr po shihni se si e transformoi kungullin e dimrit në një tip byreku apo pite, po papet. Fare tjetër. Në shije kur ta konsumoni është fiks një byrek shumë i këndshëm. Nëse ju preferoni që ta trajtoni si ëmbëlsir, mund të shtoni çik më shumë sheqer, kaq. Bukur shumë. Pikom, maroj. Kaq ishte. Në të dytën tham që do të jetë shumë e shëndetshme si për herë. Ne do ham atë pitën. Po duam diçka të kripur që të na mbledhi barkun. Dhe sigurisht kam zgjedhur një recetë mbas shumë receta. Doja me çdo kusht i sillja sot fasulet e kuqe. Fasulet e kuqe që kam në kosh, do t'ju flasë dhe Katerina një çik më vonë. Por unë do ta hap. Dhe ju do ta shikoni cilësinë e fasules. Kemi prova reale. Po po. Kemi fasule të zeza, kemi të bardha, kemi jo se kjo recetë që po përgatisun sot nuk bëhet me ato të tjera, zgjedhja është e juaja, po unë me këtë lloj fasule jam e dashuruar. Kurrë. E pastër dritë. E pastër dritë dhe kokra shkëlqen. Unë 100 gram duhen për recetën që do të bëj unë. Fasule të thata, 100 gram, i vendos në ujë dhe bëjmë atë procesin si zakonisht, i lëmë një 4-5 orë në ujë, më pas i shplajmë, i japim një valë 5 minuta e derdhim ujë dhe më pas e ziejmë temperaturë mesatare që dhe lëkura nuk del dhe është shumë këndshëm. Unë i kam zjerë dhe i kam prurë në tavolin të zjera. Kështu që nëse do një të bëni recetën që do të përgatisun, jo vetëm këtë, por me 10 receta dhe një fasule të zakonshme, që mund të kombinoni një grusht fasule të zezë, një grusht fasule të kuqe, një grusht fasule të bardhë, ose vetëm njërën, duhet të dini që këto kanë veti ushqyse, janë të pasura me fibra, dhe me qëfar kërkon organizmi në, në këtë stin, jemi okej. Pra i kam zirë, i kam bërgati. Këtu kam zirë 100 gram për sëri oriz basmat, që për sëri kam në tavolin nga kompania të uta. Kam marë 100 gram misra, këtu kam 120 gram peshk ton, dhe do të bëj një salat që është buke gjellë bashk. Është një salat dietike, për të gjitha ato që shkojnë për palestra, jep organizmit e ushqen organizmin shumë mirë, dhe për të gjitha ato që duan të mbajnë dietë. Është e pasur me gjithçka çfarë kërkon trupi ynë. Në një tas, sigurisht kur t'i servir, nuk do t'i servir këtu, do t'i servir ose në porcionet veçanta, ose në një, si që e kam zakonu në një tas. Një tjetër, po. Do t'hetë fillimisht fasulet. Nisim nga puna të shokim. I kam zirë dhe i kam kulluar mirë. Po, ku të duash ti, ja, kjo është puna jote, ti e moderon këtë punë, ja, hedhë orizin, e kam zirë për 12 minuta, dhe kam shplar, e kam zirë njësoj si makaronat. Jo me masa kështu të rregullta. Do të hedh këtu, të gjitha këto janë kulluar, misrat. Do të hedh këtu peshkun tonë që e kam kulluar nga yndyra. Do të hedh këtu pak kripë. Ja kështu shpejt e shpejt të bësh një vakt super të shëndetshëm. Po super të shëndetshëm. I cili të ngop duke mos ngrën sasi shumë të madhe të racionit dhe mbi të gjitha të marrësh gjitha vlerat. Këtu kam më shumë se një gjysmë limoni, po un po hedh një lugë gjysmë njëherë. Perfekt. Shkon shumë limoni. Vaj. Me tonin. Ja, dhe oli talja që është... Keni gjë për të thënë për gjyrën dhe për aromën? Për aromën e mirë. Është fantastik, është vaj italian. Krye vepër. Mjafton, vetëm aty ke këndë të uta, ju i keni të gjitha këto.
flim për të marrë vetëm peshkun. Mund të hedhë dhe një, e dini ju kur hedhë në fundun pjatën për ta rregulluar dhe një qik, tani pak piper. E dini ju që piper i zi ka uqi antioksiduset mrekullueshme? Vërtet? Po, është shumë e vërtet. Mirë, ta përdorim edhe me këtë arsye. Edhe pak fare piper pikant, pak fare piper të kuq pikant, shumë pak. Ja. Tani do të gri 2 lugë gjelle majdanoz. Ja, ti kemi kështu pra të gjitha në plan. E shpejt fare, zonja Vjollca. Mbarojme ceta për 5 minuta. Po pra, i përfundove të gjitha. Tani 5 minuta unë, se tani orizi do 12 minuta. Fasulet e dini vetë juve. Mirë, kjo është receta e dytë. Një recet e shpejt, super e shëndetshme, për të cilën ne do të flasim edhe për produktet që përdorëm. Do të lexojmë vetëm pas pak edhe grafikën, sa po zonja Vjollca të hedhë përbërësit e fundit, të ndjekim që të mos mbasim gjë. Dhe me njëherë, më pas, për gjithë ju që të shironi, ta ruani diku këtë recet për ta përgatitur kur të dëshironi, do t'ju ajle dhe me njëherë për bërësit. Ja, mbarova. Këta gri që kohë fare. Ja, një lukë. Dhe njërat i ka të bukura si pjatë. Po, ja dhe lukë tjetër. Janë si ato pjatat, kjo që po bënd tani zonja Vjollca, është si ato pjatat që shojmë një Instagram për të gjitha ushqimet e shëndetshme, që u bën ato fotot e bukura dhe thua, qëfar do këtë përzirë kërë personi që ka bërë ka ishtë shishme? Ja, pse kjo së shë bukur? Ja, kështu është një opcion. Pra, pikërisht, a shë bukur sa do dalë dhe a shë shishme sa do tjetë? Shume shishme do dalë, për shien të garantoj, po dhe për thjeshtësin e kësaj recete, e pa të vetju sa ko duhet. Si ti keni zirë këto, të gjitha, mjafton që ti montoni për 5 minuta. Ja. Sa më pëlqen toni, po kujt si pëlqen? Në sallatë një herë është fantastike. Edhe në pizza më pëlqen, ç'është e vërteta. E unë vetëm në pizza se dua. Vërtet pëlqen. Ja. Toni është i pranueshëm, frutat e detit në përshtypjen time. Jo, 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 jo. Nuk e pëlqej në pizza. Ama duhet ta konsumoni sepse ka shumë omega 3, të cilin ju e gjeni në lloje të ndryshme pra të peshkut ose në disa lloje farash dhe arrorësh, shumë i nevojshëm për shëndetin. Ja. Mbaroj dhe sallata jo. Tani këtu është bukë, gjelë, omega 3, fibra, proteina, çfarë të doni ju ka këtu. Sikur kisha dhe i qikë kështu majdanoz. Sa e bukur ka dalë njëherë. Më pëlqen shumë, sa e mirë. Perfekte. Tani është vetëm puna e arbit. Arbi... A, të heqim, nuk të duen më. Po, i heqim edhe këto. Po. Dhe arbi këta e heqim disë vetë. Shi e mirë, arbër. Se këtu ka shumë fasule arbi. Qëpar kërë dhe pre. Këto fasulet dhe... Sa e shishme, duke zonja Vjollca... Shumë e shishme. Më mori uria. Mirë, mund të shohim grafikën. Po. E shojmë, ah, qëfar panorame, regjia do i bëni njerës dita nishë, të nisen direkte nga puna, të nisim punë dhe të bëjmë një salat me fasulet kuqe dhe tonë. Fantastike. Atëherë, na duen 100 gram fasule të thata të kuqe. Sugjerimi ju në pa diskutim është ky me kompaninë të uta mund të zgjidhni çdo lloj dëshire tuaj nëse i përket fasuleve, se i keni të gjitha llojet. 100 gram oriz basmati, po ashtu oriz gold. 100 gram misra. 100 gram ton, të cilët i gjeni në kutit konservuara në çdo market. Patjetër, është shumë lehtë. Gjysëm limoni, pra lëngun e tij, pak a shumë zonja Vjollca e pam hodhi një lugë gjysëm.
Më pas kemi 2 lugë gjelle majdanoz të grirë, 3 lugë gjelle vaj ulliri, kripë dhe gjysmë lugë kafe piper pikant. Një sallat me fasule të kuqe dhe tonë që mund të bëni fare thjesht në shtëpinë tuaj. Ne i kemi përmëndur, po gjithashtu edhe përdorur këtu në kuzhinë receta bashkë me zonjën Vjollca fasulet të ndryshme. Sot kishin fasulet e kuqe, ja ku i kam, të pasura me fibra dhe me proteina. Arsyeja pse duhet i konsumoni, kanë shumë fibra dhe pa diskutim që ndihmojnë jo vetëm në një dietë më të mirë, por edhe në aparatin tretës, në përmirësimin dhe funksionimin e tij sa më të mirë. Ulin kolesterolin, një nga vlerat e tjera shumë të mira për gjithë ju që doni të mbroni zemrën tuaj, sepse ajo është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër janë të pasura me kalcium, me magnez dhe me plot vlera të tjera, vitamina të tjera, kalium apo minerale që janë të domosdoshme për shëndetin ton. Sallat me fasulet kuqe përgatitëm ne, një opsion, po ju mund të bëni dhe fasulet tradicionale. Mund të ketë dhe recetat të tjera me fasule plot, që me siguri zonja Vjollca mendohet edhe sjell her pas here mënyra se si ju ti gatuani dhe ti konsumoni. Faleminderit kompania të Uta për këto fasule të shkëlqyera, që edhe ziejnë shpejt, tani unë me thënë drejtën, për ta bërë sa më shpejt punën në shtëpi, se nuk jam tipi që pëlqej të rri gjatë duke punuar dhe gatuar, përdor pak edhe tenxherën e presionit, edhe për 15 minuta mbaroj punë. E servire për ndonjë zonja Vjollca? Për ty? Na mirë. E dua një pjatë, me thënë të drejtën. Të gjitha recetat i gjeni çdo ditë, me të përfunduar transmetimi, i drejt për drejt në të cilën e jemi, 9:49 minuta ora, i gjeni në YouTube, kërkoni rreze dielli të gatuaj me zonjën Vjollca dhe gjithë çka e keni aty. Sot përdorëm 2 produkte nga kompania të Uta për recetën e dytë, orizin gold, oriz basmati dhe fasulet e kuqe. Pa tjetër edhe olë italian që përmëndëm, gjithmonë e përmëndim me qënë se është një produkt shumë cilësor italian i sjell në Shqipëri nga të Uta. Tani, jemi në 5 minutat e fundit, 4-5 minutat. Po, ja, lërë edhe një 3 minutat të byrekun. E lëmë edhe 3 minutat. Dhe, se e kthevëm, e ktheva. E kontrolove, po, mire të bërë. Piqet i qikë më shumë edhe. Dhe jemi gati për ta nxjerrë dhe byrekun. Me qënë se do t'jemi në momentin që do të servirim kungullin e dimrit pa pet, pra në një pite të bukur do ta shihni, mund të sjellim edhe grafikën, t'i hedhim një sy tjetër për gjithë ata që sapo kanë ardhur dhe ndoshta edhe e kanë humbur pjesën e parë. Gabim bëni kur e bëni një gjë të tillë. Pite me kungull dimri pa peta ishte receta e parë, të cilën ju e pat në furrë. 1.2 kg tul kungulli dimri, 4 vezë dhe 1 të verdhë veze, 200 gram sheqer, gjalp dhe vaj 150 ml bashk, 200 ml qumësht, 400 gram mjell, një lugë çaj pluhur pjekës, gjysmë lugë kafe kripë dhe borzilok i freskët. O, sa e bukur, një e verdh e bukur. Jam e ngadalt në lexim për të ndihmuar ata që duan të shënojnë. Zonja Vjollca, po pse s'po pritet pak mua se do më ndigjesh me atë? Si është thekur kjo? Dhe është bërë kështu e hollë, siç është duhet një byrek me kungull. Ha, çto të thua? Dhe flasim me Gabrin, thuaj Gabri Korçarit. Duar si ato të tuat, nuk gjenden moj në dynja. Ta ndryshojmë pak këngën.
të lumshin duart, i ke qartë të dyja, që të themur më tjetër? Falim deri të dashur. I them për ditë të njëtë një, po që të them tjetër? Mendim më të ndë, ja dhe, shiko. Është pjekur mirë. Them që është pjekur, a? Ja. Ja. Se kjo është yndyrë, a? Ja. Tani, që të jemur e sinqertë, e lëdhe 5 minuta me fur të fikur që të kulloj, themi ne, në gjyshet, të kulloj që këtë, të qetësohet dhe përderi sa shkëputur nga anët, pa. Kjo do të thotë që është pjekur. E lëmë të ftohet dhe më pas e servirim pa asnjë plur pjekës apo... Pa. Asgjë më shumë. Dhe dikush dje kishte thënë që ajo servirja e njokit, pa. Donte majdanoz. Unë nuk i hedhë majdanoz. Kushdo nuk vërehet ose thjesht ke shija dhe ke aroma. Për arsye se unë tas e babit nuk i hedh majdanoz. Dhe ke gulashi që ka shumë qep, nëse do kisha dhe perime të tjera ndoshta në fund. Kurse vetëm me njokit, unë njokit veç asnjëherë nuk i servir me. Asnjokit vet nuk bëhen. Nuk bëhen me majdanoz. Kështu që për shijet e secilit ne i janë alternativa që secili e bën siç e do vetë. E kemi thënë këtë, kështu që mos u lodhni të se harxhoni boj. Po që keni, ore, që keni, bëjmë shaka. Ato që mua më gëzoj një është zakonisht shumë, zonja Vjollca, ne të dyja i shohim komentet, mbi të gjitha për shkak të dashuris që na jepet aty, edhe unë duhet i përshëndes të gjithë. Edhe për sugjerimet, se ne e themi vetë të nësuri, po jo ke majdanozi, është diçka shije... Diçka më thellë se majdanozi, qa vlon aty brënda ke tenxherja. Janë disa komente që unë i dua shumë, veçanërisht atyre zonjave dhe zotrinjve që na ndjekin nga larg, nga shumë larg, nga Amerika, po. Dhe gëzohemi shumë, ju falenderojmë nga zemra. Më nga Çekia, më nga Anglia, më nga Italia që është jo 1, 2, 5 e 15, po shumë me ka. Shumë shqiptarë. Ju falenderojmë që na ndoqët edhe sot, zonja Vjollca, faleminderit shumë për çdo gjë. Bashkë miropafshim. Miru pafshim, shihemi nesër. Patjetër.